Sot bën 12 vjet që kurse piktori njohur Ibrahim Kodra nuk është më mes nesh. Ai pret ende në ishëm vendin në të cilin edhe lindi. Vitin e shkuar shteti shqiptar ndërmori një iniciativë për zhvarosjen e eshtrave të postkubistit shqiptar për të plotësuar kështu edhe amanetin e tij për të varosur në një vend të bukur si Tirana apo Durrësi. Por pas protestave të banorëve të zonës ky vendim u anulua. Ndërkaq në 22 prill Ibrahim Kodra mbush plot 100 vite. Fondacioni Ibrahim Kodra me qendër në Milano dhe president Fatos Fazliun ekzekutuesin ligjor të veprave të piktorit, kanë ndërmarrë një sër aktivitetesh në Shqipëri dhe jashtë saj. Përgjatë këtij viti pritet një ekspozitë në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë me vepra që i përkasin viteve 1942 deri në 2005. Një monografi plotë jetës dhe veprës së Ibrahim Kodrës do të botohet në një nga pikat më të rëndësishme të kryeqytetit, do realizohet një mozaik i Shqipërisë fantastike. Po ashtu do të shpallet edhe java Ibrahim Kodrës, Tirana fantastike si Shqipëria fantastike, si dhe një konkurs mes talenteve të reja të pikturës që do të kurorëzohet me çmimin Ibrahim Kodra. Kritikët dhe media botërore kanë cilësuar Ibrahim Kodrën si Picasso-n shqiptar. Ekspozitat e tij kanë qenë të shumta, duke nisur me Romën, Milano, Venecia, Paris, Beograd, New York, ku edhe krijon miqësi me piktorë të mëdhenj si Picasso, Chagall e të tjerë, me poetë, shkrimtar, kritikë e regjisor si Montale, Sereni, nga Bertoni tek Bruno Munari dhe Giuseppe Marotta.